Reperat që marrin pjesë në Reprezent kanë ardhur në emision përmes një thirrje që u bë online, që u lypi tyne me në çfarë do mënyre me realizoni një demo një 6 meçe me u pa për afërsisht stili, për afërsisht fjalë, zonë, ngjyra, takti, flowi, etj. Në thirrjen e kalume, do me thonë në thirrjen për këtë sezon, kanë ardhur dikon 300 e-maila. Pi 300 e-mailave se cilin e kom ngu edhe kur kom has në një prej e-mailave, jo një demo, po më kanë ardhur 8. Kom marrë me qelje, kom qelë se cilin për tyne. Ato mas pari, jo që jonë konë demo, se si jonë konë, ato jonë konë kongë, t'inqizume, t'miksume, t'masterizume. 8-8-at. Një emën që sa se kësha pa, se kësha një. Thash që to janë t'inqizume, t'miksume, po. Thash, kush e ka bo inqizimin? Tha une. Miksimin kush e ka bo une? Apet po thot. Masterin? One po thot. Instrumentalin? Apet one. Tereperi? Po. Ti tekstin? Po. Kush jebe te? Sovjet i ki, ta niste nja. Kur nën në break dealit? From break deala, Beyond in the house. Am një artistiko Beyondi. Emni në vërtet e ki? Art. Ky pra të dashur miq është multi-person person. Personality. Po. Tash je hi si profesionist, po do në bo profesionist. Yes. Në krimin e muzikës, në outputin e muzikës, në ato që ajnin dëgjuse. Qatë ka shty me dasht mi bo kej qëto? Serabim. Ja kom njësë e reper, apetem. Okay. Ja kom njësë të shkru tekste, pëta po Eminemin e pëta po me një koncert, kitë pa iri, kështu i vëgër, dikon në klasë parë. Edhe kërë pëta po Eminemin në koncert, mënyra ma spori kënë ike live njëri. Of course, koncert. Në koncert kënë ike live. Flow atë që i kesh, edhe njerëzit që shë apërcjellë që në tënë atë flow, tënë atë u fjallë, a u dëmë më ka tërhejkë, që ajse në këmë thonë që kjo vë du më bu. Ta një janë nësë që me shku me në përdoz, ta me studio, në përshpia që janë konë. Edhe është shë a producentin, a edhe këtë producenta që të repo vatëshin. Edhe ta është që ta isha dhe mi bu dhe pare. Me muzika, po... Ta isha i këndu dhës. Halo, halo pa dole atje. Kingu rap, mas pari a Kingu rap Shqip, a rap Anglisht? Jo, Anglisht. Do me thonë, Eminemi ku ka kumë për artista aftë parë që e Kingu? Po. E repera Shqiptar? Repera Shqiptar. Ka që t'kanë inspiru, që po. Ki thonë, ki marë diçka, ki pas qef diçka t'ka pëlqy. Bëma një top 5 që. Që më ka pëlqy? Jo, diçka, vish një top 5 që t'artistave Shqiptar. Okej. Okay. Elle Nelle. Ok. Edhe u konë artisti parë shqiptarë që e këmë një. Alright. Te. De. Lune. Tre. Katër shim. Unikatili kësha konë. Ok. Edhe... Shugu jam i ngusht lartë blakaj. Alright. Fair enough. Me të ja këmë njësë. Kështë edhe më ka inspiru kështë. Ok, newcomer është, moshe i otja. Newcomer, po. Qa vit i prodhimit je? On jam 2002. De e zge, babo. Me klim. Klim është. E më është me për 2002. Po, qa o repi për ty? Repi për mu, mas pari, është pjesë e kulturës të popit. Po për mu, është si puzzle. Puzzle? Po, është si puzzle. Ka ona me këshyr, ka ona jem kur shkryj tekste, se i këshyr i në dy mënyra. Si puzzle është se, ta është i lëgarit e mërë një fjallë qëto, jam njës me do fjallë kejtë ndryshe, ta një del me qatë fjallë në fillim, ta një thu prap qatë fjallë në fillim, anë i sen e bëjmë prap. Rhyme scheme. Rhyme scheme. A kështë si kulturë, a din qësh është? Për ty qka është, po. Për mu, o si, si do femna, si do bisha. A din pse? Se atëherë, ke punu ma shumë për të, pa. E kur ke punu ma shumë për të, ma shta ke mujtë më njëftu me të. Ta është, nëse ki lek, edhe punën ma pak për të, ki mundësi me arrit me hi në skin. Okej, okay. Fair enough.
make sense. Tash ti këto që i bën incizimin, miksimin, masterin, këto autodidakt nuk je, me siguri. Jo, autodidakt. Fix, se normalisht kish vyt edhe kohë ma shumë. Qa shkolle bën, a ki krya? Jam për momentin jam student në bëta. Ok. Vetëret për audio production, audio engineeri. Po, kështu ja këm njësë pej, klasa 9, 10, që atëherë mi bu mix, atë masterat, se e pa ta blini me një studio. Ok. Ta që këm sën Hill Entertainment, po e pa ta pos një studio të vogën në vëm tem. A pëdem veç me provu vetën se një është ma i shlirë kër je vetë, tu i bu që aty, ta një të upgrade ka pak. E ja ku jemi. Do me thonë prap, gjithë këto mundësi, dhe shumë mirë që i pas kesh frytzu, e kena të maqëm qatë televizarë. Për më dhe zvish dërsh më jam shukë shtë pak si old schooler, më shajnë? Bjondi, Prishtirë. Pyqja nëmër një. E ngova një këngë tane, një demo, edhe pashtë që po përmen droga shumë. Okej. A i ki përvu në njëllën prej që atyne? Tu ishti aty edhe Xanaxat. Ta ashte. Mi provu, i kom provu. Okej. Kom po sang. Okej. Pas ke pas përshkru me ti me receptu me thënë nga doktori. Jo. Ilegal zbre. Ta ashte gjysa senev, rrethin ku jetoj. Kam edhe shokë më bërg. Njën e pe ty në më ka shti me zërë me ti që demë ty vile, drine. Bëllë mirë të ka bo. Edhe në rrethin ku jetaj, ka njerë nuk i shkrujën e... Ja, bu, kjo shukë ku jem është anin aknena. Po se ki e në skje, në që se. E qëtë në vete. Alright. Edhe... E bën një kongë, po ka njëherë, unë e këmë përmenë edhe serial killers, edhe që i vëro njerës. Po. Se me ponë që i këmë dolli, i këmë vëro. Alright. Metafor. E ki... Pyqja nëmër 2. A ki menu kujtë kemi abo disë për me mujtë me dhejzë ma shpejtë? Kërshë ma bë një pari? Njerë për njerë? Njerë për njerë ngëm. Bif? Bif. Bif, s'ka me kërkën, apo dhe... Po kështu me kunxha se kunxhav një dhe, jo trit me zvete. Kunxhav... Jo, po kështë e ljub, apo dhe... Që më thonë... Fere, na bë një api tejstet? Pyqja nëmër 3. Qka e kompletën një MC si masterje? Okej, nice. Një MC që e kompletën. MC maspori, i bjen microphone controller. No, i bjen master of ceremony. Edhe microphone controller. Mëndër shmë kësi. Okej. Edhe e bën take si që ajo që a thët. One, words, two. Flowi. Three. Rhyme scheme. Veçantia edhe kontente. Veçantia për bënë e zinë delivery. Veçantia edhe në stil. Delivery, stil. Shtina për tje. Do me thonë 4 për 5 from 5 mics, yeah. You had 4 of them, right. Qa ta mërmenjë aty, a je 5 mic MC? Ti shush. Spesaj që është e jam, jam e zgev. Mu për më interesan, aj karakteri mrena të e. Po, se, jam. Se, je, jam. Me 5 stars, se ndryshe e kur rrën vetë, ndryshe e kur rrën familjen, ndryshe e kur rrën qëshni. U më interesoj me nimi që ati, që o me ty okay. Kur jeti vetë. 5 stars MC keep that mindset, se veç me nimet të tila mund me qu ma larë se sa me nën ti. Fandere. Të shpi se din që bën muzik, së yes. Në plan. And, a jo lëshan? Ja ulshoj që ato që janë për mja ulshu, që ajo ma të rrugës, ma kështë, ja ka alëzojnë motrav, okay. Se kuptojnë ma mirë, po momi të bobit që ulshoj, okay. Se asë jenë t'interesu me ditë, a vëdim. Me t'arna? Po. Okej. Okay. Studio në ki still home studio? Po, e kam home studio në katë dytë, e kam banisë në dy kolëtëshe, okay. E kam një vëmë atyre shumë të modhe, që aty e kam studion për muzikë. Qiliti. Qëfar tema kapti si MC?
lirik tone? Tema që i kaloj, sa në që i kaloj gjithë të dit, edhe në menimet mi jo, edhe dhenë. Specific? Specific, janë një si folje për më all time. Okay. Represent? Mbrek dillet. Po. Shout out to them. Po janë një si folje, ka njerë edhe qushnina. Okay. Ka njerë, I just wanna set the bar high. Okay. Mush flowa. Për dashni. Okay. Që edhe këm qafë edhe mi përzi shumë. Ka njerë këm qafë mi përzi hip hop me dance hall. Okay. Ose me R&B, unë s'di me knu që më i mere po vot aty. E gjendi kanë që din me knu veç, give the content edhe punës mos ja doj, a ki performu në erë para publikës, ku do qëfar do? Para du, stav. A din në okay. Si rap battles vojna, a din pësi në ajgare. Po, po kështo perform, bim, ndryqem, zërim. Alright. Kort njët. Stëm që se bosh në erë performus, a ki me bo lip-sync? A ki me kënu live? Te këshyrim qëto apo marrësh me Eminemin? Vorët ku kënaj. Koncert. Në koncert, po. Live. Say less. Dëgjush live, në koncert. Përshkojmë në gjinë. Adem, po më vjen. Shumë kësha pas, shef me pas edhe tasting kështu direkt në studio okay. Me po një kësht. Po se shkojnë ndryshe. Po anyway, edhe një pytje, taste? Pytja nr. 4. Këtoj është rej krejve këtë pytje. Nëse kështë bu pare shumë për muzikës, a mi kështë gjithë 20.000 euro. Edhe pse? Edhe nëse ju, edhe pse? 20.000 euro, po. Nëse kështë bu pare. Po dhe, nëse bën shumë pare për muzikës? Pjes me nona, ta është. Mos me trajt. E kështë gjithë 20.000 euro. Po jo, s'ka nashta? Jo. Këto e thotë kështu? Jo. A s'kështë atërë, bine. Pse? Se ta dhe pse? Pse? Se ma bu një një pytje për pak personalje. Pytje a parë që ke. Edhe është një periud që e jetës tem që du me arru. Okej. Okay. Edhe s'du me ma për me në kërkosh. Edhe nuk e moj shumë sene nuk e moj men. Po që adhe është ta mi thonë, ju s'ti kësha gjithë se ten, nuk më pëlqen asë me mojt men qa periud. Dis e kiba, bo! Qa kështu të thonë në tash ti... O, kështu shumë e du si njëri. Po, fërë që di se bënëm dhe dhe pak marët. Po, qa kështu të thonë... tash ti tek që tash ja ki njës me publiku kanga, po. Po, si. Që tash të pak të një spot e ki të qëtë. Po. Jam një kanga së më kujtonë. Rrugash. Alright. Tash qka? Album? Mixtape? Tash, singles. Në komenu me qita albumin, ju kom një kotër që tash të mënajt. Po... Nuk e di, hallo. A përden, nashtu e qas edhe një 2-3 singles. Ok. E qas albumin tani, po... Singles me spota? Po. Of course. E tani du të me qita albumin, po jem të punu edhe në skita. Se ka dek qaj vakt. A, që i kam pas kështë në albumin mes kongve. Ani, ato jenë ato të kësha thonë në që si do mi realizu vizualisht? Jo. A kështë të vesh mi bo audio? Audio. Alright, fair enough. E një pytje bi testit? Edhe pytja nr. 5. Pse bash hip hop? Pse jo moler ose automekanik? Pse bash hip hop t'jap t'i qysh ma shumë mundësi mu shprej. A vedin. Edhe t'jap ma shumë mund me have fun me të. Shamë më lartë, që kime lu një mure dhe ecë. Tu kime punu, a vëdën kime bu një kompë, dikon kime bu ma shpejt, dikon ma fatal, dikon rajmë skimi ndryshe. A vë kuptan? Po. Është edhe ma interesant edhe du procesin, që shkon miksimin, qizimin, bu mja bitës. Qëta shkojnë në edhe të procesi? Po, prej meje si të fundit e ki, ku e shë, vetën mas 10 vjetëve. Ka mirë telefoni. Një, dë. Si artist. Si artist është... Mainstream. Mainstream? Qingi? Këtë
Jo, jo, kësë në rrëvët skejnë ato është ti. Këta që e kam bëtë të ngringi-tungi. E më varët për juve. Të arkejt më varët për juve që a bemi. Se gjithmon e ardhmja është në më të veçlit. Kështë që do të mu kultivu, do të mu mjellë që mu korë. Ta është do me thonë për juve më varët qysh ka me shku skena e hip-hopit mas co viteve, po për mos me vazhdu këtu me lafe, po shkojmë në studio edhe flasim në procesin e krijimit të një këngë. Okay, let's go. Back in the lab again, me mu, Biondi, marët e mërët vërë që kjo hapsina këto është si një shpije dytë për Biondin, së është edhe një gjë që e bënd si profesionist, ose të pakten një rrugtim për të bërë profesionist i qështjes këto i prodhimit të produktit në laboratorin ton të dashur. Janisim e Beats, First Off, Severe, The Usual Suspects, salut! Që e fillit? Bitën? Êshtë tina të dramë sot. Tja di BPM-in. Po, e din qa bëhet që? Next. Next? Alright. Nice for super moon. Beats by Butrent. It's Peter, I don't know who you are. Bitën e ki këto. Continue doing hip hop. Qëtë zonë në baba? Në tokën broke, ja kom njën sa taj njëk në vishpore në dretore, të pit cigare të që hish me pej, please, ordin korniz nuk o kur që të përbash me ta nuk kam për MC's I kill every motherfucking body, smakari ku shën list I'm still a killer, you understand me thërëm rap, the reaper stilin e kom deadly jëm rrugash me kultur, kom s'fanash që dhe gur që rarash në përdur, jëm too much për një kurv puna pash të sigur, si kuj haq që jë pjur si Versace që pjogjar një peshe që po doj me mfur I be smoking and chillin' and killin' si villain still hoping, but merely I'm really a killin' mic not joking. Oh! Sebem shef. Sebem shef. Ai se muina. Sebem shef. Shite. Ai da Nina da Naisan. Next in line. Edhe ky ni producent i ri Youngi Beats. Massive respect. Ishtë përshkoj për Apple Body, cila për më pëllqen ma shumë. Yeah. Tekst e kibol? Sekonda i killim me dosta adrilit e kodra e dilit me ljotat i killim jem loka on fillim me gloka i silim të bloka e dilim me torba del mili me vodka e qili e noda e pështilim që shoda dhe i dvili e bombat i gjyksi si kamikazi i marr me vetin e se vetin e në gjilim psikopat për zdenat si manjako së kak si pirat piko njak në naklap të gjushat me një tham në mungat tham në ondrave tua. E pashpi just drop the beat, I got the heat si kur një moj jam upstart, bastard, manjak, në asfalt qata, në ashtat i qoj I look alive, po mra në një dek, t'jem vetë së la humi, unë nduk e m'gangsta, për i pap, dhe të shtërë ma qa bester, të rima, di kom i t'i 47 Nalo, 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 se plët hënës kena me gjithë beatin që kena me bo sajnë Like është, deri qëtash, vërtetohet edhe një herë, e kom thonë pak ma herët që generata e këtis, 21 vjeqar, në krasi me gjeneratë na, kur e na kohë 21 vjeqar, janë jashtë zakonisht ma përpara, kështu që është mirë me i lypë ku janë njerës të tilë, kur donë me botë diçka për kulturën. Na amin. Next, Effect Beats, tinguit e tu janë të njoftun për
emisionin tashmë, edhe një nga ty. One of my good friends, Lipo Beats. Alright. Insane. Do të kapsh në fillim, po. Se ta rrën shpejt kë. Na. E mirë, e mirë vësë për mu. Alright. Ne këtë në shumë të fort, o, po më bëqin kejt. Shkën të pitë cigare nota, jem të nga për pare tata. Jem të bondi tare dojta se në ndoj që të mi donta. Mon nga dela benga bona bona e gra dera gjonda. Mos nga degra fejna koca. Gota blu me kisa dur që ta vlojnë di bim vejush. Kiki mi pulsin gju e di për di sekonda mund me mush. Qës jem të fur ki dur. Qës jem të fur ki t'kur me dur. Si kur pikturën mure feri brush. Fati for, next. Edhe një prej Lipo Beats. Që më ka marrë me një mu që doke diçka për ty. Që më nëshme spit something. Na. No? Na, na. Spëdo me upgrade në New Wave, a? Sorry, go. Youngie Beats, once again. Le? Yeah, yeah. Get paid, get my tea, get bitch, my tea, get bitch, get paid, get my tea. Yeah, yeah. Get paid, get late, yeah, bitch made beat, play switch play. Nëse do me di për mu, halu jëm in një kit hate. Vish pejt si kej për me eliminu. Se jëm o një undë, nuk gëm qa me hu. Halu jëm në për rrug për milion të ullut. Dëndëm me ma pru, like a gëm u me zhu. Këtu ku më për mi dek, pe meni me qaj këm. Po me në qemën e man stën. Njerëzit e kam tojnë dhe ragare si e dakte. A go e ngirëm gjithë të killëm e na fillëm. Where a venëm, I'm a killer, i rështërëm të mu mes të motherfucker. I këm dësori, jam e murje, qikon qa unë për një shi. I këm përzi emocione pas, jam aset dashni. Disë gjivë shë bolje pas, ato në giki. Unë s'pas na nevoj këtu me folë kur gjë heq. Se njeri ku ka full material, vish një beat për na vyn. Që fjam për kong. Edhe një prej Youngie Beats represent. Nga kumë e sanë për të nice. Yeah, yeah. A verin kokë si kur me kom plesh. Kur më shetë të rozër ma mës ma tesh. A më rrinë qa po pojtë se mërë kam vesh. Dhe vërru ka ngojtë edhe ma mirë hesh më në gjesi. Kry punë të pistas mesin. Gjys punë të në stat. Sem gjus dashti në zja tjetrit. Sober një sja tjetrit. Tash t'i një sja tjetrit. Tash t'i një sja tjetrit. People talking shit, not walking. E te barking, kid ma hold to sport. Bored, donut, robin, let's see locking. Let's see rocking, rapping, industrim. Kis industri me alti rima. Mir stop talking shit, na kika vi marina. Min ka vi pe jari te më nëshme mpo. Konkurencën ta me dubo. I kum pluk të veç mi vro. Edhe sojën të dyshua me vazhdu. O ne haljo i flesht i roll. Kid bitch ka doll be hish na emsi që se ku mvro të msho armisht nërzo i lon ka fish. Rest in pieces. Effect Beats. Edhe ti e kona në epizodat e kalume. Për që e ki tingullin e mirë për hip hop. We represent you. Sa unë kjeta man mix old school me qatër masë në gjenjet. Dhe e talë. Ranon, shlaman qatë në dhejtave, drumë se para qesin. So, there's anything? No. No? Yeah. Okay. Il Goshi once again in the house. E ty, po mdo këtë këna me të bëhë të shpis. Se po mpëlqen të ndër. Nice, po së për mu. Jo? Alright. Mas e mërëm vesh që Biondi edhe shkruan, interpretan, incizan, miksan, masterizan, edhe bën beats prej
katalogut, le të themi jo, po pini copet vogël bitave që i ka, e kom zgjedhën e një, e pja e pje detyren, që të bitin e vet, me e bo kong me materiale që ka. Let's see what you got. Hajde. Që kjo bitin? O, oh, kjo. Kjo dhe? Po, mëti. Mëti e këm bo këto. Hajde. E të zipa gollet. Yeah, yeah, go, check it out. Hajde. Halo e ci bagolje tu dosht me gjithë një rrug doljen ma hold me shuk të fminis nër tuk më brok ja kom nis ata i njeki vish pare në dritore tu pit cigare kështu që heq mu pikari please zortin kërniz nuk ka kur gjatë përbash me taj tash që ta vish vazhdo ma qatje go qfar të them nën vjet tona o dosht kjo një lami e til me inqizu, me miksu, me masterizu e konë diçka jo e paprekshme, po e pakuptushme për neve qa janë SSL-i, qa është kompresori, qa është dili haberin, ndërsa një 21 vjeçar sot i ka shfridzu mundësit që është duhet qa ja ka ofru ambienti për parimi njërzimit e të jë edhe u bo në një person që i bën punte 5 personave të ndryshëm në po të njëjtën fush, po deg tjera profesionit. Tash me siguri kë pi librarisë vetë teksteve veçi zgjedh 2-6 meçe, refrenin mundet nashta mja shkru, kur del pi qatyit, po besoj që me këto mas shpejti ku me kry the session. Let's see. Andë maj, kjo kjen kisma, es kut pa, qa ta bitch, as ta la vista me bregu në dilët, unë tegu në kjeli, a leku në silën në rtuk, me shuk kjen broke, ripis pa filin si fejku me rilin, si kreku i vili, po prap jem dopa, only get one shot. To... Bitin ekipi filimit? Ajt. Edhe shoot. Okej. Ja, ja. Sta sinista. Pare, kushtu që veç më pikari, please. Yeah, yeah. Hey, yo, yo. Alo, e ci pagolje, tu dosht me gjithë një rrug dolje. Na, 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 na. Yeah, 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 yeah. Halo, e ci pagolje, tu dosht një gjithë një rrug dolljen ma hol me shuk të fminis nër tuk më brok, ja kom nis qa ta i njeki vishpore në dritore tu pi cigare kështu që heq mu pikari, please, ortin kërniz nuk ka kur qëtë përbash me ta nuk kam për MC's I kill every motherfucking body s'ma kari ku shën list I'm still a killer, you understand me that I'm rap, the reaper stilin e kom badly jëm rrugash me kultur, kom spanash edhe gur të tarash në përdur, jëm too much për një kurv puna pash të sigurt, si kjoj har që jo pjur si Versace pjot gjar një peshë që po doj me mfur edhe fjallor, edhe wordplay, edhe energy që është sani shumë i ramceshëm i thojnë deliverit, dhanja e asaj që po jep për mes reshtave përveç që po jep reshta, po jep edhe energy në reshta kështu që për mu i ka tiparet, i plotëzon kriteret të një MC-e A për bujnë a vishë dhe njerë si i komi i pak vonë po se i komi i pak vonë Prit vishë pak Yeah, yeah. A din qka? Vazhdoje? Vish pak, se i këm dhe stopa në beat që e bujnë ma fort, e kësha thonë vish edhe njerë me bu, se besoj që dhe të nëmi. Vazhdoje të këm gjirume në kamerë, mas ne e bëni kongën që shdoni, pi filimit ketë janis. Okay. Vish vazhdo ma deri në fund kryje. Po, refrenin e këm tash. Hajde. Hajde. E da silën, e silën, e silën. Hej da pështilën, e pështilën, e pështilën Shra e pështilën, e pështilën Me siguri dilën, Ja pi kure kujtë i repturën Ok Yeah, yeah Havera silën, e silën, e silën Hej da pështilën, e pështilën, e pështilën Hasli rotin edhe dilën, ka si rotin me mor killën Pe jo gjoki si baba dimën, ti si aunim për bërg Havera silën, e silën, e silën Hej da pështilën, e pështilën, e pështilën Hasli rotin edhe dilën, ka si rotin me mor killën E tërbor ki ta shtin thikën si me kon kirurg Shkën t'u pit cigare nota, jem t'u ngo për pore thota Jem t'u i pon dritore, dojta së në ljot që ti mi pokta Monga dila, bilan tonga, fronga, pejpam, ledhan, bonga, bonda Hegra, dedan, qonta, moska, tigra, fejna, koca, goca Okej Qash, moj... Se me da pa frym
shtash po e vazhdojmë procesin ka dal-dale pa u dokumentu se kjo shkon të u përsërit dhe sa nuk nxirët vokali ma i mirë dhe sa nuk nxirët diksioni ma i mirë se do të mu marrë vesh apo flet e ma se në shkojme mix master edhe e ninin fund që këna bu. Yeah. Hallo eci pa gollet tu dosht me qit një rrug dolle ma hol me shok të fministr të kum brok ja kom nis ata i njeki vishpore në dritore tu pi cigare kështu që heq mu pikari please ortin kër t'miz nuk ka kur qët përbash me ta nuk kam për MC's I kill every motherfucking body s'ma krari ku shën list I'm still a killer you understand me third I'm rap the reaper stilin e kum deadly jëm rrugash me kultur kum spanash edhe gur tët harash të më përdur jëm too much për një kurv puna pash të sigurt si kë har që jë pjur si Versace pjo gjarë me peshe që pëdoj me mfur I be smoking and chillin' and killin' si villain still hoping për mele I'm really a killin' mic not joking spotlight got my game like Kobe I'm godlike maniac now stop rollin' haver apstilin e silin e silin hate apstilin e pstilin e pstilin Hasirotin edhe dilën, ka sirotin me mor killën Pejo gjoki si baba dimën, ti sja unë i më për bërg Avera silën e silën e silën Hedha pështilën e pështilën e pështilën Hasirotin edhe dilën, ka sirotin me mor likën E të borë kita shtin thikën si me konë kirën Shkën t'u pit cigare nota, jëm t'u ngo për pore thota Jëm t'u i pondritore dojta, zë në lojë t'imi po këtan monga Dela, belan tonga, fronga, pejpa mledhan bonka bonda Hegra t'i dan qonta, moska t'hegra thejna koca Goca m'lu me kisa dush, që t'alojn dhipin ve jush Kiki me pushtin gjuhe ti për 3 sekunda mën me mush Që she jush ma mire kisem polici e nim qa thush Qëm të furkit kur me dur si kur pikturën mure Theri brush, psycho si Picasso i du porët cash n'dor Bja ti jepi vesh n'dor si kur Van Gogh Floj se kejq a vi kur vi kejq a ki që ti zisi sinceri still në bando me gango When I lose i pis flip me qaj rusi me milk fën gjakuzi si lift të nalt jëm Averin ti shakat si avokat për funeral pën Njeki money when I run i do këtë si me këshyrën alë Avera silën e silën e silën Hate up stilën e pështilën e pështilën Hasirotin edhe dilën ka sirotin me mor killën Pejo gjoki si baba dimën ti sja unë i më për bërg Avera silën e silën e silën Hate up stilën e pështilën e pështilën Haslirotin edhe dilën, ka sirotin me mor likën E të borë kita shtin thikën si me konë kirërg Got the keys to my bima Vetima gjujrima pure green bim pina A run prishtina belevina bim pina Fjolti moj old school rojt bim bima Këto e ka thon Luni I ma ollës tem regu i dilit Shout out to him Për flow ja epi 9.5 Shko ku vish ishty në resht aftë por Zim zima bima Tani vetima rima Po kështë 9.5 Kate Sja du kërkuj të keqen, pëm vjen një notim i po mirë Raj shumë mirë, end shes lirë Shes edhe bolje një aure e komorën Hajt që për 50 cent s'ga të dorën Këto e ka thonë Pejstu më s'ga bufësha Kështu se rajmë skim Nuk këtu më pëlqy bashkë qaqë Shko ku mirë dyherë që për i mënë Po kuptime Pak funny është, po më pëlqen totalin ja kësha eb 8 Shkoku që i contentit Predikën dashni na flen me urrejtjen Nalt ta zhveshi busqeshjen Ta këshyri mas kësoj mirësije të reme qa për nam shefën Po ta nevoj për në bështetjen unë një ftova me heshtjen Këto se di ola ku që ka thonë për shit is deep Shkoku i contentit edhe rimat urrejtjen, busqeshjen, shefën, heshtjen, bështetjen po më pëlqenjë shumë, s'jen bazike, non edhe këtyne jëm shumë patriot, po ma shumë jëm për mahi me mu tek me ble iPhone, shkoj e rosna në angri veç edhe njerë
jëm shumë patriot, për ma shumë jëm për mahi. Me mu tek me ble iPhone, shkoj rros në kredi. Me ja prish cigares e hon, celo një fli. Me ma prish knu si gjumi, shkoj e prej rëp tja qi. Ndo këtë testu e ka fan këto. Për content, kjo boba. Se është shumë funny, edhe gjithë ma ndryshe. Po për rhymeskin, për rhymeskin ja epi 6, po për content ja epi 10 ja epi. Për që të sen, totali është 8. Nëse s'pëlqen Abeja, ka me t'pëlqy BMW-ja. Nëse s'pëlqen Avnia, ka me t'pëlqy Audi-ja. Mosu më rrin club tupi Fanta, se vetë kokje si shokota. Hajde meri ti këtu fronga e arshjeti si zvistronka. Ajo më thët që ko qef Gelsin, po ne di që ko qef Benzin. Hajde te Gelsit që i te Benzi dhe këtu mes nesh do mbesin. 17. Shout out te Gelsi. Jo, asnjoni së ma fresh. Jo shumë analt se ti në hajt trash. Rimat si tingulli i gjunglës për m'dollin shumë trend. Motherfuckers më mprek, ku rri onë t'mirën mend. Këto du t'me thonë, na i kënjë baba stars apo m'do këtë. Po kështë fresh, hajt trash. Ma fresh, hajt trash. Shumë trend, mirën mend. 6.5. Tu bu me një kyr pedikyr jëm gjdo dit. Po kom një përsanin tëm po shumë weak. My bitches jen savage smoking OGs. Mosum krasëm e këto që jen tu e idh. Pak new school, manicure, pedicure, nice. Një femën, do me thone pas ka thonë. Kate ok është, po dit week OGs. Qëtë dit shumë week. Ti qysh si double rhyme, po përshtotëm për së ta mën. Po që kjo idh. Mosum krasëm e këto që jen tu e idh. Nuk për i mën asë në kryu temë, vish ija, po... Nejse, kur e njën me beat, në ashtë ta t'inglën ma mirë. Nota 5.5. Kështë në kryu temë që shpër i mën, nuk këtë m'pëlqy. Po në ashtë ta kur e ngëj kështë, m'pëlqen. Kërkur s'ma lenë shëj, punëje nuk flej, ma mirë me najt me 5 ojqë se me 50 shëj. Nuk e kepi gojën asë nuk lëshëj pej, kur e hona e plot, rruje ku je të najt. Nice. That shit was nice. S'ma lan shaj, nuk flej. Nuk flej, ma mirë me najt me 5 sojt, se me 50 sojt. I like it, veç ka mujt me kon edhe ma mirë. Ka mujt me kon me double rhyme edhe me post një flow ma të mirë. Po nashta që së me beat, s'po di që a thëm, tete e abi që soj. Kur nuk jash brok, qërëm tash kum riva. Kejti buna vet, qërëm tash kum riva. Unë nuk shita drog, qërëm tash kum riva. Tash kum riva, je tash kum riva. Ma i referendut me konë kje. Po, si vërës, gjysh më riva dhe së. Së t'u shku be doj, dreqe pak. Mizat. S'po di, s'moj me rejt i rotë qëto, më riva, se dija është referen, o vërës, dija si qka me më riva, it's fucking annoying. Vish dy sen i kotë mira që kjo, broke, drogë, tjetër në... Nuk më pëlqen, nuk... It's not... My cup of tea. Nuk bëj filma t'al pacenës, jem kanina si kur në Brown. Gjime në makina kill em now. Dushurima në kazino, jeta jam si film on the block me alti. You get shot, jem kari, wear a mob si Gambino. Asjonis të dëntimin pëm duken si kur shablën. Kur pishëk ta ti pam ledh, mire din që pej filimi. Gjaki lobi ta tu derd, asjonis të nëm kalën. Si kur shiri ta të verë, se jem si skene krimet. Këta jen kontradit like a president. BM film with a Mexican, pass the pin. Qy diqka me myt kidit dhe t'solani dhe nësaj fësini. Vision zisi asasin, I let him spin si roll.
roller coaster until it's over money chin. Let it shit I'm Chris Brown, cause I beat this bitch down. Si riringa ju mirë ti when I spit now. Rap tisha ti gëm bisha, rullin pisha që dën smoke njëm si shisha. Di që ta shta buëm bashk, për i që s'jash si kur felisha. I kam dëmeni me shumë desperadës, që më si dë grys me kontornadëm. Shohin si të më psikopadë, për mire di që jam u psycho killer. Tu nisim thriller Michael, trade the pussy kur pikadu. Sarim dhejëm, viti prej, njëjt si Michael Myers. Rap Tony Montana, tu bi me katana, tu bi marijuana. Tu vidi amat, ingrej dhe timat, i rej me rima. E lidi bënina si Jeffy Dahmer, qapo më psi kur kiror. Këm borë si bërë, so lock me up and I break him down si Pablo. I go psycho, I don't give a fuck. I buna të pore me dolpi ma ollem, duke te kina na gjullin në vole. Hikëm na molli ma ollem, sa ndolli për zolli i kolli. Jam bollin, jash solli, jam ollin. Rap si me kom për kjerë si pishkin, grabin me një herë. Si big pack, you get shot në kjerë, kit mic to spit jack si kancer. Kjo boss me kise, mas banese, halio pa i në pubertet. Këta bëjnë gjiste leje kejtse, me folje kan ljatu në numa side of the story. Be money, mic e ti kori e di që pak pi kontrole. Kjo fa muzik e om qed, aloj në break dealit. Me mafioshan për drumet lidhin, në mfosha si mumje pore të trosha. Për du mishti në gjep killin. Haverat mos ka te vnume i vrejna. Gocat im lume qa ta këtu moca. Veç mujn me pos ne bad feeling. Dohen me di që me dy shpula. Apo që o as to sleep. Do këtë si me të knuni nula. Nina nana pina gjama pina ganja me pidula. Në zingjira pare me në gjak pisa. Tim vampira si Dracula. Ki di dinje një fejka. Për shëti për ta drejka. Mi jen ma all the ego. Jena alfa omega. Dhe ino ma stilo. Shok gjen kilos. Pës për folje për te ega. Në rrugjem silo ma shumë. Se sa strip të zerga dhe negra. Bishabi ballin. Për një bitch mëj me flex. Tash jem rich to relax. Kem fuck you bitch me një tag. Se jem konolin. Nuk mëj me full për përçindje. Se tash ki torta është dhe jem jasim me posën dit lindjen. Lava on my lips, mic jem apokalips. Shash flowin e këm dope me rima buna gips. Ora 4-4-4 i këm 4 tipa offer bim a shorën. Në përbita o ma soker e vejzi. Splifin si Bob Marley masi e kavro sherifin. Me mu biti si nëm vjeqari kur em rana dhu me priftin. Fulli osh për rollin notën. Flow i poster holy water. Me në një qimoni e bëni si jone. Pës jene as offer kjo. Dukët si shfoqe me vorqe. Me poqen lojqe s'ko poqe. Tuk nosh me i lojqe. Nga nosh jem porqe. Ma nuk shoqe tupi. Kena qosi e mbroqe. Për pjosin së koqe. Me lojqe nuk ose me gjoqe. Na ena kompi fmi. Mëj me orqi kamikazi plus. Jam i borsi naci. Kua për mi vro. Këta repera në Versace reprezent. Brigu i dilit zero ne. PRC, VP Ferry, Lucifer. E nga shero mi. A bi sëni hillin të kodra. Bi droga dillin të boj kila. Po së bari building. Still not feeling copycats. Reperat jen si polist. E di dhe i gon copy that. Kur ju hi në kabinet. Bitch you know that I be killin. Fitilin goj që zjarëm. Mish dërimën këta ti shmendi. Stilin e këm helio. Mire din që jam un deadly. Underground kër si vulkan. Lava pik pi buzës. Kur më shojnë ngrien. Si me këshyren si me duzën. As një shët së mljanë në lëqë. Për një bërgj dhe i kam in të get që si që ass down. Si big hell get the big picture. Hustlin o si fin dhët. Mi mor qatu korta. Tërshim si këpota. Te brego do këtë si sporta. I'm the ghost riding low water. Give me the whole bottle. Hiena të ma holës. Më këshyren si role model. Rimat jen si pluma. Qata rima i funi zoom. Goja AK-47. Jem si fmi i bully zoom. I'm a big brag dilla. Sick ass killer. Këta që jen të më shoh. I që i se te killa. I go psycho killer. Michael Triller. Jen të më posi kene mo. Yeah I'm like a villain. Hustlin with my cousin. A ki tungu dëri dëzin. Zhagin grej. Këta që lejn like a jealous husband. Bësin si kur FBI. Nëse dere nuk ma qelin. Jem katil. Ti me stil. Ën azil. Dhe të më shelin. Homie jem psychotic. Iconic si chronic. Vitin grej. Si qant jen ka lejn. Until I catch your body. Bregu versus everybody. Flow e nekëm si Bulgari. Ma mi le dolin trotuar. Se pishkeli këta fmit karit. Vum vum. Në motherfucker. Make a room në kabina. Go boom në njës motherfuckers. Për njëna si kur Pablo. Kur pi thaj këtu bars. Bregu chainsaw. Homie në një vime shor. Fmija shien se jëm ren. Alti af shien me bandana. Thojnë që i njëk policia. Amo dhije që jën rana sët. Sët jën e këm penthouse. Për dje jëm konën bando. S'po voli për label. Kur thëm ston laderin death row. Qa kari për dëni kalëtëni. Nëse me në nishi bare me mun bjetëni. Deku vëdëni këm nishi be fëllni. Për nuk bejetëni. Për mdogu mu fëni. Kur fëllni për money. Si e një broke. Thani si dëni për zëni u smoke. So arëm gëni. E disha me nëni. Me vejtë për thëni. Si junkie jëm dope. Më kryp kellu mu shty me mu. Zdu ty me ngu tuk shty. On mic mu fry nuk du du ty me mu. Me thytë në ajtë në syte. Aj tuk sy me djajt jeta rëzik. Me i ta besnik me ta që dojnë me myta. Majt bi dhe shatin dhe het. Se këta apet kan me urry. Rrugim still a shoot the kill. Më sir uni komte. Walk the talk dëm borë si dog. Se prejnë si në kasa pone. Si cili maj shim none në konge. Mëj me thonë që reperat jën gangstera. Amo vish pej distonë. Se për një nak nej si Montana. Me rima prej si katana. E ding
ta zinë mosione. E dhipat kit meksikane, halopina kit ganja. E si dink ne ju shaqa nëse je goti, shori për pari. You know I gotcha, okay listen. Kur jem kne ju mbiti prej si OJ Simpson. Pull up in your block with a Glock in the night of the hosta. La Vista, get paid, get late, ti je bitch made. Vit prej switchblade, nëse do me di për mu. Halu jam min njejt, get hate, vi shpejt si gay për me eliminu. Yo, bim, nalje bitën, kalzëm kushë ma i forti. Therë ma gja bastard dhe ku myta frem robotin.